klubi ka realizuar sulmuesin. Partizani ka bërë një tjetër goditje të madhe në mercato duke afruar sulmuesin Xhevair Sukaj. Shkodrani vjen në kryeqytet pas një eksperiencë disa vjeçare në Iran me Sepahanin, ku viti më të mirë e pati dy sezone më parë, duke shënuar 11 gola. 27 vjeçari deklaroi se zgjodhi Partizanin jo vetëm për të fituar tituj, por edhe si një trampolin drejt ekipit kombëtar. Përpara realisht nuk jam. Jam te një ekip i madh në Shqipëri dhe pretendoj për me arrit disha shumë të mirë, si që është titulli i kampion, ose edhe Kupa Shqipërisë, dhe shpresojmë që edhe përderisa mund të jem lojtari i Partizanit, mund të kapi edhe kombëtarin e Shqipërisë, opsion është edhe kjo. Ndërkohë tekniku Sulejman Starova bëri të ditur se mercato për tema të kuq nuk është mbyllur akoma, dhe se në marrëveshjen me skuadrën e Serisa Verona është planifikuar edhe testimi i disa futbollistëve, të cilët janë jashtë listës me 22 lojtarë të ekipit italian. Partizani do të zhvillojë për 12 ditë fazën përgatitore në Maqedoni, ndërsa ka planifikuar edhe disa takime miqësore.